dhe të gjitha shoqatat organizatat. 10 a 12 që kishin firmosur? Të gjitha shoqatat. Gati 23 ekspert, gati 57 shoqata. 12 që u dëgjuan në komision. Të tjerat që sollën mendime në adresë të komisionit ton të bebetarie produse, po dhe në faqen online të parlamentit, opsionet e tyre që shtruan, merakun e tyre që kishin, gjithçka është reflektuar në ripunimin që ju bë ligjit dhe në reflektimin që ju bë ligjit zonë mbrojtje. Pse ndryrimin e të ligji i 81/2017? Sepse ligji në vetvete është një ligj strikt, është një ligj shumë konservator, që është i dedikuar posaçërisht për zonat e mbrojtura. Dhe nuk lejon në gjithë zbatimin praktik të tij që të ketë pjesëmarrje të komuniteteve ku janë zonat e mbrojtura në vendimmarrje apo qeverisja vendore ku shtrihen territoret e zonave të mbrojtura, ndërkohë që kishte nevojë ligji të kishte një qasje më të drejt për drejt me reflektimet që janë bërë ndaj parimeve të BE-s, ndaj nenit 88 të MSA-s, ndaj udhëzimeve direktive të USN-s, dhe kishte nevojë për disa riformulime, të cilat janë reflektuar në mënyrë shumë korrekte në amendamentet që u propozuan. Dhe drafti fillestar pësoi nga ato kërkesa që kishin organizatat dhe ekspertët, apo institucionet që kanë ndjeshmëri publike si grupe interesi, 8 nene që i propozuam ne si grup nismëtar, marshkasa dhe nga kërkesa që bënë kryetarët e bashkive, urzuan, 12 nene u riformuluan dhe u pasqyruan vërejtjet racionale që këto shoqata i bënë edhe me shkrim edhe në dëgjesat publike.